Kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi ka reaguar sërish në lidhje me paketën antishpifje, e cila pritet të miratohet në kuvend. Kryemadhi e ka cilësuar këtë projekt ligj si antishprehje dhe se kryeministri Rama po dënon çdo qytetar që kërkon të informohet. Kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi paralajmëroi se kryeministri Edi Rama do të humbas betejën me gazetarët dhe të vërtetën referuar paketës antishpifje. Në një dalje për media, kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim deklaroi se ajo dhe partia e saj ofrojnë mbështetje totale për të gjithë ata që luftojnë për lirinë të shprehjes. Kujtojmë që ditën e nesërme gazetarët shqiptar do zhvillojnë një protestë para parlamentit në orën 09:30 kundër paketës antishpifje. Edi Rama kërkon të dënoj dhe të arrestoj çdo portal dhe drejtues portali nëse denoncon korrupsionin, grabitjen apo mashtrimet e tij. Edi Rama kërcënon dhe kërkon të dënoj dhe të arrestoj çdo politikan që denoncon korrupsionin dhe trafikun e tij. Edi Rama tashmë është vendosur haptas kundër Europës. Ai tashmë po cënon dhe është në kundërshtim flagrant me direktivën europiane për lirinë dhe rregullimin e mediave. Ky është një fakt tjetër i pakundërshtueshëm që tregon se agjenda e Edi Ramës prej kohësh është një agjendë anti-europiane dhe anti-shqiptare. Sot të gjithë shqiptarët që Edi Rama kërkon t'ju rrëmbejë lirinë e shprehjes janë të gjithë së bashku. Pasi gjithë secili ka se çfarë të thotë për këtë qeverisje të kriminalizuar dhe të korruptuar. Pasi çdo e vërtet që del tashmë sheshit, tregon qartë pse shqiptarët braktisin Shqipërinë e tyre dhe sepse Shqipëria është në një mirim ekonomik dhe sepse Edi Rama dhe oligarkët e tij s'kan të ngopur me paratë e shqiptarëve. Mbështetja jonë është totale, qoftë për njerëzit e medjave, qoftë për përfaqësuesit e saj dhe për çdo që lufton për lirinë e shprehjes. Liria e shprehjes është ajo që bën ndarjen e demokracisë nga diktatura. Dhe kjo është një betejë e humbur e Edi Ramës, si çdo betejë e cila është e humbur përpara së vërtetës.